vetëm që vjen e përndjek Moisi Dodën vetëm me babën tënd. Keli monster. Ata po vaj pastaj. I tham këti mos ka kjo në limon. Por jam keq fare, o. Se nuk e kam hequr çuna nga telefoni. Ma shëni pak, ju lutem, ma shëni. Ma shëni pak. Jo, jo, trije mërë ky, shka faje kam ky, ky të fitoje lek mërë. Ma shëni, ky të fitoje sa të mundet. Ma shëni mua çuna pasha Allahun, fotografin e babës vet pak t'ja vesh të luje me babën e vet, me varrin e babës vet. Se këmë rënë djekun e, lun, dyshe. Ma shëni o çuna, kush e kam? Kë kam moderator çuna, ma shëni pak. Ja tregoj unë ty se si lun ti. Si lun ti o shoku. Kjo është i shmenë shoku. Pasha Allahun ma shëni. Pasha. E, ma shëni o çuna, pasha Allahun ma shëni pak fotografine, se e kam hesh nuk e di kam ka ik. Pash familjen ma shëni o çuna, e të luje me babën e vet. Ha? A, piçke e vogël, ha, piçke. Ha, ple. Fito ti o bish edhe i loj, inshallah del për jallit, do të hapish edhe njerë. E, pak të vesh ma dish për lerë, as i gjatë tjetës do. Po ka kam i ta shiva motrën. Ta shiva motrën. Ha, pleni i vogël. Ha, ple i internetit. Puh, ple kanali, ha, ple e vogël. Ta shiva motrën. Bukuroshja ime. Mm, Bukuroshja në, që që ti bëj? Mm? Po ja kena dhi karrierën ule el parubi, s'ka ka me ik ma, i ka ngel. Ka në tavolina tani. Ini të e pa vetë që una jam të i shku ku i ke lajfi. Ini të e pa dhe ju musliman komuniteti muslimanizmit islamik në Shkup që më keni thënë mos bje pre, ini të e pa vetë, ju nuk i kam borxh ati serbi. Unë ati ja marr rëpt, ja fos në furë se jemi do bajt shok, ja rraf në shpulla, ja shkel me kam qëto Miami, më Shkodër po ka byll, shkoj takoj El Parubin, e ka tash 3 muj, futja i gjira, po ke bole, vetëm dile blej, dohan ti se jemi do bajt. Dohan dile blej. Dile blej me kamer, dohan, e rrin lagje, rrin lagje, 3 ditë në lagje, ha? Unë bashkë me Shatel Parubin, pasha Allahu në semi do bajt, po të tregoj unë. Edhe në presha mbjes unë ata më vdek nëna, më preft mu mbjes qaj, më vdek nëna. Nëse s'ka me ti shkull shimet, me pinca, mes të kamerës, me ti vumë tavolin, kam vdek. Po të fusi i gjira, a ka byth me ardhi gjira. Ik tani afari, i gëzosh ata para. Qa pa, që 3000 pikë. Jo, jo, 3000 gjytin, gjytin ma. A, thashë gjytin një... Po 3000 Thashë pikë, gjytin valla. një së ke. Hap edhe një, inshallah, i fiton Ja, 1000 po ta, dollar. ka rendi, ti dhe të gjynë. Po thashë gjytin 80 kërë, se ishin kështu, ha? Po le mërë ti El, mos e mërzit, sa të më shkrujt edhe Elin privat, thuj, Semit, hajde më tako, le më dzije, mos, le mos e vetë. Le më bish, mos më, i ke futja në i pije, rrish atje më qetësim shkodër, mos e merr me ta, se do me një qendër vëmendjes. Kri ka rëmaru fama. Le, El, pash kryte në nëstani, le. A, a di qa thot ai? Thot, thuj, hajde më takoj qik më Shkodër. Hërëp, le ma dzia, i ka rrish atje, si je mirë në Terezin tane. Hmm? Hërëp, thot, rëp, a di qa thot atë dzia? Thuj, Semit do bajt, vetëm hajde në Shkodër ti edhe je burr. E di vetë ti se s'do me e zanë qatë fjalë se qa më të ndodhi. Futja i gjira. E ple interneti. E plenush. Plenush bukuroshëm. Futja e në dritare, hajde futja e në dritare shtu. Hajde futja më burr, le që ke bo bje më burr. Ja u ke lënë audiencën në shtynë e plenave. Plenave të Shqipnisë. Futja më burr. Futja më burr në dritare. Unë prej natës nuk, ja, nuk iki, vetëm mos më ju lënë audiencën. Erë me ti seni më duhet, a me ti seni vërtet, a qanga me një followersa. Ka hap i adres me ti seni, ka hap edhe i adres El Parubi e dzia, me adresën, emrin e El Parubit, rritu më sha mu me komenta ne, gjesa të më sha Eli, e ka hap Semi Dobajt, ka dhe i adres Moisi Doda, zhurnë gifte, unë i them të shkrush një adres karuci i madh i Moisi Dodës. Edhe të shkojet, ti u gjujt. Do you ever have a job? O, sot, e, prendo, Ha? sot. Do you ever have a job, the? Prit. Qa është kjo? Noizi, stresi. E shanë këta këngëtarë, Jozi, Klevja. A ke ti Klevja, a? A e ke ti? Noisi i ka më të mirë se kjo për të punë, bro. Si shkjo? Po Allahun si shkjo, jo më bo. Si ka Shkjo ka 4 muaj që i ka ka. një 3-4. Ha, si shkjo? Po sha familjen Po çfarë don ata e? Po kjo sa ka dal 4 muaj është shoku, është 2027-ës në Amerikë. Hmm? Si ku është, se ta shofin, prit se ka ardhe edhe Eli. Prit se ka ardhe. Prit. A, a është Eli vërtet? shko? Brother. One same please. A, i vërtet, e. ku je ti? Ku je, më bro? Ko ke atë plakushën, a ke këto? Shto ato se atë bërgame, pësa ke fajit ke unë, o bish. Pik në gjesit, më, po me kokra të pi alkohol, o bish, e në i kokainë, është e ka fut në i birë. Ajo është prostitut mashkull, më, po pse merresh me të? Po të vjen e komenton të pa i basi gjatë, u shadzi, ja se së në. Asi Mos e merr me atë prostitut mashkull. Aja prostitut edhe krejt shokët i ka prostituta. Prej në Shkodër deri në jug. Kanë shokët e vet i ka prostituta. Hajde, are, sanush, futja i gjira, futja. Ka pa thonë mu hajde në Shkodër për 3 muaj me do gangsterat vet këto, me do shokët vet. Po Bala 3 muaj. Kalamaj. Po pse nuk vjen me taku, pra? Se janë prostituta pra. Ku, ku, a është e më qorë. Jemi me gjithë shoqërinë e vet, krejt janë. Ai, aja ple, më, për që është një ka, kozakun e, e kjeben edhe atë klajdin që na shanë ne. Të është është një, Krejt aja i ple. ashtu, po mos u merr me te o Viktor, se s'jam të ndaj gjatë, mos u merr aja është, aja është. Po sa si gja si thash, isha ashtu në live, erdhi të shkruajt. Di çfarë emrit me i bu atij. Po isha Ai ashtu në s'ka live emër. pra MRTL, erdhe më tha që është një aktor portokallia nga Kosova, ku di gja që ka ndru fen, rritu më gacmo mu, po unë ja shif tyre, unë ja fus, ja fus shkopin në gojë, ati pleni, pa ja ple mërë burë. Pse s'të erdhi në New York me taku? Aman me New York që shiken me brap. Ha? Mu më ka pas thonë, mu më ka pas thonë, hajde ke, ke ko 3 muaj, ky me gjithë do lapera këtu në për në për katunet Shkodrës. Ke 3 muaj marrë në Shkodër. E erdha për 3 muaj, e nejta 3 muaj. Po kështu lapera është janë, kështu që mos u merr me ta. Se janë kot, veç bajnë muhabet kot në për në për TikTok. Do menin qendër të vëmendjes sot zi, do menin qendër të vëmendjes. S'janë kërkushi, sa s'veç fjalë kanë, vetëm fjalë kanë, asnjë gjë më shumë. Si dhe në për oborret shtëpiave të veta, s'kan s'janë zot me bë asnjë gjë. As ai, për çdo verë ka ardhur në Shqipëni, tash s'vjen në Shqipëni hiç. Rrinë mshehet një atje në për Itali, diku në për do podrume. Edhe shokët e vet që i ka këtu rrinë mshehen mas mureve, edhe kaq është ai. Mos u merr me atë palaço se pagun njerëz me sha familje të tjerëve. Ai është sam kurva. Po Sam shami, ora zi, unë nejnë ato nishtu, nejnë ato nishtu, ai vjen vetu nga cmu, pa i basi isha. Po edhe shatë ditë që hina unë live me ta, unë hina më u tallër. Ai të marrë më në pyetje, bish. Se marrë Fire, bani një lek, më fire. S'ka pa fare, si isha. Bani një lek, se të gjujt gjaja kurva. Ale, valla, po këtë e kam pëlqy gjak nga onda, si ti po letra se kam bokë çaka. Oh. Po ti gjujt gjanë, pra, për shatë unë ja, po thash ti gjujt në i gjanë, po Nuk mos. muaj, s'gju sa më burr, të shtëpisë mash, tan ditë më ma shajt. Mja shit edhe fëmijë që aty s'gju ku të unë, vizioni, thot na një. Mos gjuj ke fare. Gjun, gjun e kur ta shash, se e një don mu sha, me ju sha rëp don e, s'don gjë tjetër. Ai një qef ka, me ja sha rëp. Qarë njeri, mërë, qarë njeri, qarë, qarë, qarë njeri poshtër, njeri më të poshtër në TikTok, se ai nuk ka, as ka me hynë e herë në dynja zi. Njeri më i Pa në burrit është kjo më Viktor, qa burrit a kjo ka të sa muj, si më thot hajde këtu, hajde atje. E ka fut sherrën të në antë, e ka fut do vaj lesha këtu, si rrit mshehun, do po të gjujmë sot e po të gjujmë nesër, e kanë ardhë me kanë rru krejt lesht. Prej të Kush? kama deri. I mrami ishte, rep, a isha në telefon me ty ishte të pi kafe, e në Tiranë ishte, rep, edhe në Tiranë ishte të pi kafe mes Tiranë. Rep, kërkun s'pash kanë, rep, nuk pash kanë aty. As një s'pash. As një. A njeri kesh më burr, njeri kesh. Ta gjanë më shumë që mundën me bë është pagujnë në i tip klajdit, në i tip leganit, me sha njerëz, aq. Sa për këto dal leeci rrugës lakuriq, se po të bëjnë gjak të lapira. Mos më po po fotja e gjë mos më ato pret ata më nxjerr se s'vin. Fotja rreshni nga Amerika. Hajde knejni. Fotja e gjë. Iga, ato, boll, boll kam nej, po boll i kam prit, qa mi nej mo? Po veç me një 6 vjet atje atë zia. Po. Po dhe gjia i do të Shëndes. O faje, shnosh më. Ne do të zia. Po ti për çfarë për çfarë u futëm me mua, me fitu në ekip për vetë? Thaj, në të vjen, a ti them një njërit në zhyj luan, po kam edhe unë shokët zi. Ja ti them kur të ngrej gishtin zhyj luan. Ma zhyj luan të lutem, shife. Jo ti el, po është kryt në nënës tane, edhe ju një. Po ti kujton që jam pa njeri unë aty fajer. Ha? Ja kur të ngrej gishtin unë të marr luan. Kap një shto tet lule çuna se. Ja, ja.